Në fillim të emisionit e tregova se përsëri kam një mysafir të ftuar. Ai është reperi Bimbima. Vjen na tregon më shumë rreth projekteve të tij të fundit, çka do sjellë së shpejti, rreth albumit të shumë pritur nga gjithë fansat e tij, rreth tatuazhit që ai ka në trup dhe shumë çka tjetër, por emisionin Make It Higher zbulon Bimbima. E dëgjojmë këtë intervistë dhe kemi përsëri në studio për të shikuar edhe showbizin për këtë javë. Nuk e bëj muzikën për rape. Rap artisti Bimbima së fundi erdhi në bashkëpunim me rap artistët nga labeli TBA. Projekti më i fundit i Bimbimas është në bashkëpunim me Kobrën, e i tituluar MPS, si dhe duke mos hyn anash edhe këngën në bashkëpunim me reperin Cyanide. Me këta djemte TBA kena shoqni moti e për bashkëpunim me Cyanide of Fall që 2 vjetë këm fol me jetë mirin me bo një kong, faktikisht e kena njës me pas mas pari Musafir në album temin, e kena një kong që ka me dal në album të one, tjere tjeta është e shkurt, edhe plasim se one edhe jetë mirit që i kena temat zhak për toke, edhe kjo është një saj, edhe mas nej, masi, unë kom me pas Musafir në album, edhe ai ka dasht me mshti si Musafir me një kong, edhe bashkëpunimi o bo, do me thonë, nuk unë kete planifikume. Bimbima, për emisionin Make It Higher, tregon se kënga MPS, më shumë është një disë ndaj disa reperve, me një videoklip të realizuar edhe pse Kobra ishte në Zvicër ndërsa Bimbima në Prishtinë. Po ashtu, një kosisht tregon se i ka punët mirë me të gjithë artistët e labeli TBA. Kalzova kom shështime krejt djente TBA-ave, faktikisht i bjen në kom shështni me kitë klapat e reperave. Everyone. Se me do pëtyne e më rritë, me do pëtyne nga ka bo bashkë rruga, shështni janë i knej. Po edhe kështo për respekt ndaj qunave, edhe kom bo bashkëpunimin me Kobrën për album Tina, se faktikisht ashtë dikushtot jo është i miri, jo është i keqë, pak rëndësi ka. Njeri po bën hip-hop, për mu mjaftën që ajo. Kështo që o kon taman edhe koha o kom pëmdo këtë e përshtachme për me qitë një farë mënyre si disë ndaj reperave të tjerë që na i fleqën kulturën, që po veshën teshat femnave, jo që a keni me veshë. Do me thomë dalin sot reperat me fustana. E sik, është absurd. Do me thonë që kjo o kon arsyja pse e kena bo një kong t'il. Njëkosisht duke mos lënë anash edhe projektin apo këngën me Cyanide, të tituluar Popullin Tim. Si gjithmonë duke mos i larguar tematikat sociale, apo momentale, që po ballafaqohemi. Temat tona janë të orientume ka socialja, të orientume ka jeta e këtu, të orientume ka sene që i dim, por nuk i bojmë të madhe, nuk i flasim. Do me thonë të u bo qarë me vetë dëshirë, i bjenë. Kështë që na po tentojmë me qelë sy, bile një sy me e qelë, mjaftan. Se hip-hopi ka ndru kohje, ka ndru rjedhë. Bimbima nuk heziton të tregoj për emisionin Make It Higher për raportin me rep artistët e tjerë, njëkosisht duke treguar edhe mendime që ka për reperët apo repin sot. Tash njerëzit për shembull që bojnë hip-hopin për, e bojnë hip-hopin si reggaeton, si gjysë talava, arsyetohen si na nuk jena repera, we are entertainers. You're right, okay. Kështu që jo bënë një entertainers, na po bojmë repera edhe po bojmë kong, cilat kanë me mit. Nuk jenë hite, po jenë kong. Ki mund është me nxerin formata, mund është me, është pasqyre e venit. Në qëfë se i ngon kong të disa reperave caktum. Do me thonë aktualja e kalumja dhe ardhmja që është menohet për Kosovë, i kim kong të disa reperave caktum. Se sëd, të na ka ma shumë repera se so filma në Bollywood. Shumë ka, edhe jënë të cek. Komplet tekstet i bojnë me 300 fjallë të i silë. Me që ato 300 fjallë, a i t'i bënë këtë albumet. A 300 fjallë mundet me i gjithë në dy kongët mija. Do me thonë, këtë karierën e këtë shtyne, që thoi na e na sukses shumë, na përboj, na koncepte, na sen. Këtë karriera e tyne, mu i mjau për mjau zgedhë, dy kongët mija, i ka këtë fjallori ti na në dy kongët. Kështë që për mu, më vjen keqë, që reperat e ri jënë të këshyrë me dhezë. Apo dënë me dhezë.
Po ta bini kont benzinën, shkrept, dhez, knaqo. Po me dhez, me kong koti. Me dhez, me shablona, me klishe, luft, nuk kam me kërkan. Tash me dal pi modestis, mi din aftësit e mia literaturës, aftësit e mia lirike, edhe nuk janë asnjë që hahët me mu. Asnjë. Jën kon ma herët, ka që janë hongër me mu. Po, mas qasaj kange, mu kange dë vetën nuk kanë qitë. Le mu me qitë diçka për mu. Ka si kange, luft nuk ka me kërkan. Nuk tentaj. Se kur ka ardhë, kur o kom puna për me boj luft me reperave, hip hop battling. Prej 2003, 2004, 5, 6, 7, 8. Rap artisti tregon edhe për albumin që është duke punuar rreth tij, të cilin do i titulloj Bima, dhe do publikohet apo do të dalë në treg gjatë sezonit veror. Duke treguar gjithashtu se brenda për brenda albumit ka mjaftueshëm bashkëpunime. Bashkëpunëtorët nuk kisha pas qesë me i qelë që i kom të albumit, po muna me dhonë një hint. Janë artista të ri që nuk janë repera. Në album Mustafir kom e pas soprano, të me thonë është qik në konservatoriumin e Milanos, e ka profesion soprano. Kom njerë që janë konë në Voice of Albania, në X Factor e këto. Njerë t'il, kom shti si Mustafir në albumin e radhës. Mustafir ma shumë që kom dosht me pas tash, kom dosht me përzi producenta. Kom producenta gjithkajt. 5 vitrës që e kena on top strojkun, kom ke masterin, është 9-2, Visaria në Gjermani është, është Lipo Beats, është Gimi, është Lennox, është Akord Zero, do me thonë kom bo mix mishmash me producenta kësa heri, se onë mes i njejti. Onë kong kom i pas komplet me mesaje. E kur del albumi, kanë mu kondo kong, që reperat mos kanë me mujtë mi thonë vetit liricista, flasim. Po, ka bashkëpunime plët, po jo shumë, pa pet jam plët. Emni albumit është Bima, se albumi parë është E Gjeli e Nara. Kjo është fara që e kena mjellë për hip-hop. Albumi jam i parë solo thirët Rajt, pi farës dalin Rajt. Albumi jam i dytë solo është Bima. Ta është dalin për mi tokë pak. Kong kam i pas si pas planit, në album kam me hi 20 kong, dhe i qëta që jam punu 60, pi aty në 20 hi, që si nëzën të deja, të ngrishe. Edhe bo të selekcionimi, mledhëm ekipa, i zgjedhim kong, që kjo bën, pëse bën, që kjo, pëse zbën, që kjo, qash, kjo, këto e dojnë për ma vun, këto e shtim në album. Do me thonë e bojnë a planin, bashkarit. Gjatë intervistës me reperin Bim Bima, ne i patëm edhe një shoqëri të ngrohtë dhe të veçantë, nga dyqenet e tij të cilët ai e kalon shumicën e kohës dhe i dashuron shumë. Dhe ai as pak nuk hezitoi të flasë për raportin e tij me ta. Kafsha është me laçe e gjallë. Definicioni kit kafshën, nëse kafsha do të thonë është agresive, han njerëz e kejt, është fajte pronari. Do të thonë këta nuk njohin Zot, po njohin të Zot. Shto për me u kon kafsha konform rregullave tona të njerëzve, te dosh mja kallzu rregullat çanit. Kur krim son, nuk ka krijes ma tjerë. Është shpirti pastër, është sani paprisht. Raporti e me kafsht është sa ma shumë që pi një njerës që është ma shumë pi du kafsh. Sigurisht, po sa ta shojmë repartistin Bim Bima, e shojmë se atë e karakterizojmë edhe tatuajet e ti, ku për së cilën nga to, tregojnë për domethënien dhe veçantin e tyre. Kam i kam këtë shpis, dy jetë e mi, se ëllë është një rekryt, dur, kom, e kam qëta, që thojnë, ju s'ka me t'la, po gjani dhe vla, arabisht po shkrun, kur te ledzën qa shkrun këtë, flasin. Ule kryt për mirë so gabimin, se nalët u shqime, kur nalët burime.
Për fund, Bimbi ma tregon se mënyra më e mirë që ai ka zgjedhur të promovoj albumin e ti është të mbaj koncert e t'i këndoj të gjitha këngët live para publikut, kolegve dhe të gjithë atyre që pëlqejnë muzikën e ti. E sa i përket planave janë të shumta, por idet e ti nuk dëshiron t'i bëj publike. E neve na mbetet t'i presim projektet e radhës të Bimbimës. Para albumit thash edhe 5 videoklipe do t'mi nxjerrë gjithqysh, si vjet. E përsa në tjera për idejat mija, normalisht nuk i bëj publike asë në portale, asë në radio, asë në televizione, se marrën, ta merë ide, mu merë ku mi realizu planet e mija, se jëm detajist edhe jëm super i lojt meq, kër vjen puna për me organizu, për me bo sene që nuk kanë bo tjertë. Qa muj me e thonë që reperat e tjerë nuk mënën me e bu, është promovimin ko me pas me band, me live band. Si që e kom pas promovimin e albumit Rajt, në teatrin Oda komplet me band, Musaferona, Nishlio, Keosat, Kresha, Festimi, Singulari, këtë bota e në kona të. Qëta muj me qelë, planet tjera që amenoj me i bu, që nuk du mi qelë, nuk i qelë, dhe i sot nuk bunë. Me organizu turne në 7 qendrat e Kosovës edhe me bo koncert promovus. Se normalisht albumin e shes vetë, nuk jepi produksioneve me ma fliq CD-në, kvalitetin e CD-së, me ma boj investimin 25 cent në CD për me boj me shumicë, jo bep e boj vetë, kejt i paguj vetë. Me CD-a e boj vetë, me koncerte me ASX-e, promovoj e boj turin, e shes albumin so ka mushit, edhe mas nena që dënë dikosh me ri përsërit qatë performantë, menagerin, booking, etc. Kushtet, riders sheet, shkojmë. I përmbush kushtet mirë, nuk i përmbush kushtet, s'ka nevojë. Që pas njonis më nëmpato, kur gjoma ndryshe asa nena nuk o plako, shpër lamje, për qamje, me zveti, e në skele nërë.